10.000 tatim pagues në krye qytet kanë shkarkuar deklarimet tatimore për mes internetit. Ndërkohë 400 biznese VIP-e të mëdha deri në muajin maj i kanë paguar taksat online. Procesi elektronik i deklarimeve në administratën tatimore ka nisur prej 8 muajsh tashmë dhe kjo mënyrë shihet si një zgjidhje e mirë për të kursyer kohën e bizneseve dhe për sa më shumë transparencë. Shohim një interes të jashtëzakonshëm nga ana tatim paguesve për të deklaruar në mënyrë elektronike, po jo vetëm këtë, por edhe për të paguar taksat në mënyrë elektronike. Tatim paguesit tashmë nuk kanë më detyrimin që dorëzojnë librat e shitjes dhe të blerjeve, e cili ka qenë një detyrim që krijonte një lloj ndërvartësie midis administratës tatimore dhe tatim paguesve. Besoj që do bëj atë dallim midis tatim paguesve të vërtet dhe real me ata tatim pagues që gjithmonë krijojnë shtegje për të mos paguar dhe për të krijuar evazion fiskal. Që prej muajit korrik, në sistemin elektronik, përveç 5 taksave që paguhen aktualisht, do të shtohet edhe ajo për lojrat e fatit.